Gjykata e Posaçme e Apelit për korrupsion dhe krimin organizuar lënë në fuqi sekuestrimin e llogarive bankare të ish së vendes ministrit Arben Ahmetaj. Vendimi u mor 26 shtator nga Gjykata e Posaçme, rrëzoi kërkesën e ish numrit të dy qeverisë Arben Ahmetaj, I cili kërkoi heqjen e sekuestros nga një llogari bankare me vlerë 1800 euro. 108.000 euro që ishte bllokuar në një bankë të nivelit të dytë në kuadër të hetimit pasuror ndaj tij. Me vendimin e sotëm kjo llogari bankare mbetet e sekuestruar. Ahmetaj u largua nga Shqipëria para se të firmosë urdhër-arresti dhe ende nuk bëhet me dije vendodhja e tij. Ai është shpallur në kërkim ndërkombëtar për 24 korrikut 2023. Pasi akuzohet për mosdeklarim, deklarim të rrem dhe fshehje të pasurisë vetëm dhe në bashkëpunim. Korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor në 6 raste, pastrimi të produkteve të vepër penale ose të veprimtarisë kriminale.